Rikthyem sërish në studio dhe në këtë pjesë do të flasim me dy artistë të rinj por shumë të talentuar në muzikë. Ka vetëm pak ditë që kanë sjellur bashkëpunimin e tyre të parë, por natyrisht nuk do të flasim vetëm për këtë këngë sepse i kanë kënduar dashnisë, por e dim që do këndojnë edhe shumë këngë tjera. Kënaqësisht që sonte në emisionin Zot i kemi Fitimin dhe Egzonin. Mirë se erdhët në emisionin ton. Kënaqësi me ju pas. Mirë se gjatë, kënaqësi edhe për neve që kemi marrë këtë emision. Para se me fillu bisedën, unë kisha dashur me pa dhe me dëgju një pjesë të projektit Dashninë që e keni sjell vetëm para pak ditësh, kështu që po e shohim bashkë edhe po kthehemi në studio me komentu edhe me fol edhe për juve në përgjithësi. E ndjekëm kështu bashkë këngën kushtuar dashnisë, e kënduar nga Fitimi edhe Egzoni. Un po dëmju për gëzu, një realizim shumë i bukur, një klip që jo me shumë skena, me shumë gjana që shemi mësu me i po atar së fundme, me të regu kështu me kjere, me i kena, si kena, po një realizim shumë i mirë, me shushni. Klipi, falënderit shumë më sfarë, dhe klipi jo pak ma ndryshën, ashtë asë sa që jemi mësu me po, për shkak se në shumë klipe, ka në një grumbull me femna me, apo kupton, në këtë rast na kemi zgjedhë me bo një klip me shushni, edhe pse jemi kon të iknu dashnis, po na prapë me shushni jena okej okay, edhe... E kundër të asaj, me moshkuj me bo. Jo, për ata po... Edhe ma ekonomike si klip, pas... se krejt shok. Jo, edhe pse të sjeshtë me shushni na jena prapë mirë, prapë e kena vojbën e cilët. Nice, për sta u konë ideja me bo. Edhe ka dalë që ka mirë, po besaj, na kanë supportu ku gja mirë. Edhe po besoj që ka me ecë mirë. Ku realizu kë, ku është ambiente? Ambiente është të shku rrugës për Gjilan, është okay. Shtice, nuk ka bëjë, është kjo pjesë që duket pak si shkretirë, ka pasur spote ma herët aty, po e kemi zgjedhë aty për shkak edhe të kohës edhe nga ka përshtat me kongën që e kemi pasë. Po e nisim kështu bisedën prej fillimit qysh u bot bashkëpër me bu këtë projekt. Unë e di që ju jeni me të shumë të mirë dhe nështë ta nuk u konë fështirë për me e bindë njën i tjetërin për këtë bashkëpërnim. Po për Egzonin me ju këthy muzikës, për ty Fitim me ju qas muzikës e është projekti i parë, qysh rrjedhë gjithë shka? Hajde, Egzon. A bënë me fullë. Fitimi kanë 12 notë, dhe veç merë një SMS ta pe bujnë një kongë. Qigaqë. Qigaqë. Kënë të shpe edhe qatë notë kemi do me shëshni, edhe kërë e krejtë më të ujetë se cilin e përshpe, edhe veç këmë qu dishka në kërë një instrumental edhe ja këmë njësë më kërë një farvoj, bi dishka se kemi pasë edhe ma herët si ide, a mu që të edhe ingjizua me voice record në telefon edhe ja qova thash pe bujna. Vendosa se më bëlqej mas nejtë, ja tregu shokve tjerve edhe reagimi e këzonit ke Fitimin e kom po të knushën në rrethet tona të ngushta, përden. Po nuk e kom një herë zonin e ti të inqizum, për shama, dhe se diçka tjetër. Edhe masanej, kur mërë që i farë mesajin vajber, që i kishë bërë kime vojtë të rekurë, kështë më përqej shumë dyqysh në gjitë me të porën. Edhe unë e s'ku me nuk kur njëtën temë që ku me knu dhe njerë, ose ku me bu diçka, edhe pse qef e kom post, në e herë kom thonë, hajtë të shkry një tekst për qef, ose hajtë të bëj një ekspunën për qefin tem, po nuk e komenu asë njëherë që të paktën ku më u këthy me një klip. Kur? Po, për në këmë gjithë shumë. E pëse këj vendim ka që strikt? Pëse e kështë da menën që pur më smirë i këtivo muzikës? Qërë, një prej arsyje, pëse une edhe jem tërhek, u konë se jem konë shumë i vëllë, në aspektin i konë posë 15 vjetë. Mas pori, nuk u konë gjendja financiore e keqe, po dyshysh ti 15 vjetë je fmi një farfurë. Edhe sa dhe që je serios edhe i mirë edhe krejtë senet, është shumë problem me dëpërtu. E si do mas kur jena të full për vitin 2009-2010, që u konë shumë andrysh, u konë shumë ashtirë. Promovimi artisa, se do mështëri, u konë shumë ashtirë. Po momentin që e poshtit mesaj edhe e ngova që të vojzë, kërë një farë kliku edhe masanej veqë bu. Do me thonë Fitimi ku ka bu një farë forme, kështu arsye që ti me marë vendimin me më këthy. Fitimi ti për vete, që shumë tjeve me qenë se është projekti i parë, nuk e di nëse ma herët ke pas mundësi me ingjizu diçka, ose me ndëgju vetën të këndu për pas krejtë e një vetën të këndu shpe. Po, vësak, atë që shukon shumë interesant, se ma herët të në mirë në adhë me fotografie dhe më kara me shkune për gjithë dhe një paka shumë punën e televizionit dhe në shtatë u ka duke me atjesht. Më kara me shku edhe në për koncerte, me i për qëllë, me i fotografu edhe në për studje, po jo që më shku për vete me ngjizu diçka profesionalisht. U ka një ndjenjë e re, shumë e mirë, diçka që e kom pasë mrena gjithmona, po kupten?
me bu një kong një herë, po, po besej që u kon koha e duhur. Që tash, kura kon bua dhe u kon një gjenë shumë e rej që se kon pas ma herët, edhe u kon interesant se për pas rejtë e ta në gush nuk e kanë dit në ashtë njerës që shme thonë që di me knu ose moj me bu diçka të tilë. Edhe mas nej, kure kom qit një coming soon ose një video, kam menu që jom të imitu dikën ose në hegare mas nej, kure kemi pas, kemi pas gati edhe kongën që edhe disa kanë dëzu mas nej, u konë reagimi shumë interesant, edhe qaj më ka bu më një shumë mirë. Kure ndëgjën demën, fillemisht, dhe sa zgjellë të mati ka gogja problem. Sakt. Dhe me dhe ndesa të buon bijat melodike, të ndërtojt si koncept. Që shumë përcaktut për këtë temë? Edhe kush ullë e shkrujti tekstin? Tekstin e kemi shkru vetë. Vetë? Drejtën, po, unë e kam shkru pjesën ta, me Egzone e ka shkru pjesën e vetë. Me Egzonen prej krejt shokve e kam një farkimi interesant, kështu për... A din e kuptoj për shambull, kur më thët diçka e di, e kuptoj pak ma letë në shtasë e satirët. Edhe për si pjesë e kemi pas ma letë në shtasë edhe për tekst. A din këtu më thonë diçka onë, diçka mas nej, e kemi vendosë refrenin. Filimisht i kemi bërë refrenin, apo? Po, sak. Bërë refrenin mas nej, kemi shkuat me vijë melodike në fillim, qysh me hi, kush i pare i dyte, edhe ka shku këgja mirë mas nej. Edhe të tjerë që na ka ndimu me realizu këtë projekt, kemi pas krejt shokët edhe u konë shumë e letë për nejve se sa me bashkëpunu me dikën që nuk e njojmë heq. Edhe të producenë Loriku, Giza, e kamarmonat të tjerë Shejki, Leva, Fitoni, Donjeta, që kur kujdes për veshë e për krejt, e kemi pas shumë atletë për shkak se i kemi pas meq. Apo kuptan, edhe mas ne kjo bo shumë atletë, se për shambull jo dinë, është ta hera parë kur të bënë është pak ma fështirë, se nuk e dinë qysh shkëm pak a shumë procesi, po falë ty ne kemi pas shumë letë. 12 që a 16 që? Po më duhet 12 që është. 12 që. Po, kre qashtja qysh e ka një, në zyrët e oj, me një mikrofon kështu që fullë me kamerë. Parlament që flasën, po. Parlament që flasën. Aja është edhe ma profesional, bre. Po, aja është edhe ma profesional. Realisht që atë e këna inqizu, adem, në fillem, mas vojësit fitimit, e këna inqizu që atë në kompjuter kështu me një që asilë e mikrofoni, edhe veç këna dosht me një qysh për t'inglën e kështu, po mas anej, të elë shumë kërë, Ka fillu me ju pëlqy ma shumë. Tani të thonë, taj, pëse s'pe bëni, bëje një edin, të nashty ma shumë, edhe kam rri dhere që jo. Kur e njive, në falë që këzonë, veç atë që të piti. Kur e njive vetën mas një periudhe gjatë, dhe me thonë, qysh t'ing lejke, ty fillemisht. Se di që me thonë, interesante, e që dheqme. E që dheqme. Këzonë bile ka pos një komend, që the për mdo këtë se mja njës pra për hirtë parë, që atë më të sënja ka e ka pru, du me thonë se e kemi bo për në me entuziasm që për... Edhe me dashni. Qa do që i kalem për 12-13 djetë, ose so kanë kalu, prej 2009 të spëshamë, qa do që buhet mazë të 13 djetëve, është diçka e ri, definitivisht. Qa do që ke dit, ke mujt me bu, mazë që soj periud dhe kohore, është diçka e ri, ndje një ri. Për krejt ata që ju njojnë juve, kështu jashtë a muzikës, ju njojnë si persona, e din që është shumë shtirë për me ju marë seriosisht, se ju jeni shumë tipa që bëni hajgare, edhe shumë video t'juja bëhen shumë virale në rrjetet sociale. A ke vështirë me i bindë shoqëninë edhe njerëz që nuk ju njohin që hej na dimë edhe me kënu edhe që po kënojmë seriozisht? Sak, për që ta syve e ceka dhe ma herët, se kemi pas i vdallë që kemi bua dhe në Dubaj kërë jemi i kënë si shoqëni e modhe, edhe mas nej njerëz nuk ka marrë seriozisht, ka mënu që kena të bua i gare diçka, se edhe jo pas shpëndone për disa portale e gjona. E mas nej që kjo konë reagime mas interesantë. Valzu në semafora, dy nga ta janë këta dy persona. Se e mërë përgatë. Se e mërë përgatë. Ja, a përni me prej që t'jesë. Se kjo nuk e rrejë këtë. A më rëmë dhe është se përgatë që t'jesë. Ato bile dhe kjerët i kam po së togat e mbulume, është nuk kam mikë mi po. E dhe na. E dhe ashtë dhe. E dhe në që njës ju identifikojnë kur dhe një ashtë atë në ka përgatë. Jo, se bile kam po dhe në përpërtojo, qëri që farë shatera, edhe njën kon t'i shoh shaterat, edhe në ashtë njëherë se kena që dore me thonë, e nëjna thonë se dyshysh
na nuk është që një më krenohet për ato. A ju konë... Pse, po jo, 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 ta i gotë, sa e konë diska në qesan. Dhe tolje të kanë shkru të dabjem, ato kanë posë kuën sa ma fora. Po, e kemi po. U konë të kuqen, na e da konë të bëqivin të. Tu festu. E të kena bu kërgjë gabjem. A e kështë bua petë edhe një diska? Ta shkru. Një gjaj, nisin herë pu. Nisin herë pu, për kështë pa. Sa në që buën... Jo me dollë me Kaducin Honda. Po kanë edhe shumë video tjera virale në Instagram, TikTok, në TikTok, sidomos po janë kështu përdorues të rregull. Edhe keni shumë video të mira. A ju vjen natyrshëm, a i bëni kështu të organizuar, se ju komplet shoqënia jeni çashtu. Na jena në një grupë shoqënisë ofër 10 veta na shta, atë gjithmonë edhe na shta më shumë që njëm që sa që disa vite, 6-7 vite, 8 dikush njëtë edhe më shumë. Edhe tani që kjo është më e lehtë se njëo njëri tjetrin diçka nëse gëzoni kanë më nëmu në ditë direkt çfarë po të më bëu, edhe mas ne shumë sa bën spontane. Na shta e bujna 2-3 herë në sen, ama dalin spontane edhe dalin interesant. Se ajo për shembull befasia e ditëlindjes po, të befasia ka qenë gjë interesante. Po, befasia është nëse na i kishim postu do vetë çaj kino për TikTok, po që dikush prej shoqënisë të spodume për më nëmë ose thoin Durim se firi. Preka. Lidhje se preka durimi, po. E, dhe, e vërtit është që qash kina video shumë interesante, shumë të mira, shumë fani. A keni menu që në herë qëto video, me qenë se jo nuk e dinë se keni vendos me u prezentu si grup një farë forme, a është veç bashkë punim që ju ka bo si shok bashkë, e do një me vazhdu të tje vetë, që shë keni menu? Për kongë të vëthu. Po, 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 për muzikë. Na mas parë kemi qirë shumë gjithmonë. Ta shkemi në disa projektet e tjera, që veç i kemi si demo dhe i kemi si gati, po ka me pas pra bashkëpunim me Exonin pa tjetër, se unë menoj që në qëtë kanë kemi shku bashkë, ka pas pjesën e vetë ku më ka kompletu edhe kundërta. Unë me refren kjo me pjesën e vetë edhe kemi pas, po kemi pas edhe solo edhe bashkëpunim pa tjetër. Sa ju ka ndihmu TikTok-u në promovimin e kangës? Ka gjithë shumë. Kur je gogja i ndjekur në TikTok, është një mundësie mirë që kur e lanson kangën, dhe më thonë dhe kanga mu pëlqy, mu dëgju për njerëzve. TikTok realisht ko algoritëm shumë interesant, sa herë që unë në herë në jetën tem ku më post në i farë live promovimin TikTok, jo vetë saj përket muzikës, për në i vidit të mëntu ma diqka, asë një herë nuk ka shku në viral, qa shku në viral TikTok jenë dhe budalakina. Absolutisht. A dim që të u bujnë. Po prap, nga ka ndihmu, nga shta me nga pranu njerës. Po, po. Apo kupten? Një humor që ka fjallë, dhe më thonë, një eksplicite më nga saj, është ma letë me që ti me keshë, sa një humor dhe më thonë me shkollë. Që po, po. A vdino, shumë ma problem, kështu që TikTok-u është një prej platformave që qëto po dhezin mas shumëti. Sakt, edhe është sot nga shta një lej promovimi maj mirë, përthuj se pa para, është nëse pak din me bo një content mirë, me kriju një video, me një kontent mrena që asaj videos, është ko gja e letë që ti me dëpërtu në një mënyrë ose tjetër. Realisht nuk kënë targeti joni që me në njëth një dhe njerës si vërfani. Që të përë seriosisht, ahërë. Ti ndojnë. Ti ndojnë është të rrugë. Ti ndojnë gjana, po. Na, këtë farë pjesën e TikTok avtonë edhe fani që jena. është jeshta profesionit që me në një po. është pjesë e jetës tu Adin, vetë se kina qenë. Sa po menojnë që ka me konë fështirë për me vazhdu rrugtimin që e keni njësë në muzikë, marë parasysh që sot gjithë ditë, po ka artista shumë tri edhe muzika që po prodohet është shumë kualitative, konkurenca dihet që nuk ka me qene e letë dhe nuk ka me qene thjeshtë, po ju që shë e keni me ndu këtë rrugtimin, e keni njësë nështë aveç për qefë dhe doni me vazhdu sa juve ju vazhdo në qefe për muzikë, apo doni me shëndru si në profesion? Edhe në qysh për mu, konë hira parë, edhe promovimin e këtone, i kom ditë mrapa, apo kështu me konë direkt, me shku me folë për vetit e dikush për një marveshës, qa do koftu, konë pak ma ndryshë e këzoni edhe ma heret, që që për meni, ka pas raste, x raste, që ka pas në shta dhe probleme edhe u konë ma shtirë, po së do bua edhe ma shtirë që po thuti, në shta, me një mënyrë ma dletë, me një mënyrë u bu pak ma shtirë. Amo, për dire se e kemi bu që ta, onë për veti edhe e këzoni kemi kriju dhe disat e tjera që janë shumë mira, besaj, që janë shumë mira, edhe onë për veti besaj që kome marë shumë në mënyrë profesionale, me vazhdu shtu me marë seriosisht. Po të pëlqen një tek në këtore, da. Nuk është puna, ashtu që po më pëlqen, a bedin në diçka që jem të dek për të natë kuptimin, po më pëlqen me bu diçka të mirë. Adin, po kom qef një tregu njerëzve që di me bu diçka në qëtë fush, për shembol. Të ratë ju ngu në komentet e njerëzve, këtë një prej letit të ngusht. Po, po, të këptaj sak, po. Për te i për te asaj. Komentet kanë qenë për besë, kanë qenë shumë të mira. Bëmbe?
thashë... Për një me, ne kam përkra shumë edhe kanë qenë disa komente nështë me njëri që s'kom pas kur muha betë ose diçka, ne kanë komplimentu e konga shumë e mirë, thashë nuk më në të cili me pas vojbin e qasoj konga, a mu me vlerësu dina është e mira ju, apo kupten? Edhe ne kam përkra, ne kanë shpërnda këgja shumë. Qëra të platforma? Është momentalisht konga? Është në YouTube edhe në Instagram kështu si pjesë, po në YouTube është. YouTube është, po në channel... Spotify, iTunes... Jo, nuk e kemi qitë, ende se kemi qitë. Po për shambull që, që të shvrojnë, në Instagram, dikona u kam bo afro 70.000 views për 24 orë. Më thonë, vështë në Instagram, në profil që kemi qitë, ko që në kanë shpëndohë, në kanë supportu, nice. Pa hezitu. Që kjo u konë, dhe më thonë, ai feedbacku i mirë që në ka ardhë. Eksam, për ty që shepretën të shpis në këtë rast që po i kthehesh muzikës? Për mu, mas pari ka pjesa ekonomike, une nuk i përkas përfitime prej muzikës, nuk i kom target. Për mu muzika është qef, edhe menej me bu që qef për vete, saher që të kam mundësi me bu, për ndryshe nuk e di që ka kam mëpru e armja. A kam qef me vazhdu, kam qef se e kom posë ndër prej kërë në konë fëmi. Prej kërë ja kom njësë me morë me këta, e kom posë ndër skenën, e kom posë ndër diçka që asë mënësh me thonë mes njerës dhe me thonë me një konë. Diçka që asë mënësh me thonë dikona, me posë mënësi me thonë me një konë. Tani me thonë njësë është dedikem. Sakta, bëdim, është ma ndryshe. A din që dhojë nuk e di që ka dosh me thonë të kështru, që a vetë na e këna shkru është. Për ndryshe, familja, njerës edhe përgjësi qenje, se unë e kom ndru prej kujës, kur të janë njës prej peshës që kom ndru, e se janë e tjera. Për shambull, unë nuk të kom njofë kur tim ke tregu që ke pas një kongë me Edita Sopjanin. Po. Edhe kur ma ke dërgu klipin me po, nuk ka marrit me të njofët. Sakë, se ka ndryshu ku zë shumë. Ndryshimi, qoftë edhe ndukje, po edhe si zonit si kualitet ka ndryshu. Atyre është edhe prej incizimit asaj kohë, me ta është dalon, po... Po edhe si 15 vjetë që i këmë posën e. Po, në aspektin e familjes edhe të rritit kështë, edhe të në kohën, në ndërvitin një është në kanë thonë, e pëse bre, edhe në patenohin muzikën, kështë edhe në unë e këmë vetë një zotë ma të rojsh, dikysh ma... Ma të në gjiron, e tojnë. Po, ka jo pjesa kurë që fanë. Edhe, ma sa ne kërë e bunë, a dikysh kënë nashë, po dikysh të njështë, në ka një pësë, për kjo për ka dëzën që ju ka pëqy. Sa orë për kalion e në studio? Sa ko? A e du punu intenzivisht? Po, ko gja shumë. Unë për vetë jem të punu tash edhe një projekt që s'po besoj që kom e vënu shumë. Jem të punu kësha shumë, nështa brena një ditë dy shkoj pa tjetër një hera, pëtën. Edhe jem të e finalizu me disa tjera, po mas pari jem e të është ju qëta bashkë që kemi bo, edhe po mendoj mas nej edhe kur i vjen koha me njera, sa i mas me vënu shumë. Kush me nëni që i shkon bashkëpunimi që ju kishë sjellë shumë mirë të publiku, a keni në under, ose kështu qef me pas në i bashkëpunim me dykon prej artistave, ka në dëgjani, ka në... Qysh me thonë under, under jo në është ta, se më... Po, po, kishëm pas qef me pas me disa artista, si që është një, dëgjoj ma shumë muzikë franqese, për shambull, që dëgjoj ma i të regjem se sotën nga janë... Sami Deluxe. Disa të tjetë, që e hardit direkt, po hen... Po, edhe me këngëtarë të unë, që thema herët ati, ka kogja kualitet, edhe pse jo, me se cilin që ishë përshtat një kongë, pse jo. Unë për veti kom emna. Tuj, shkojmë, krejtë e para. Jo, arsua pse kom emna është se përshamull jënë dhe njerës në skjën të natë që binë shumë kualitet muzikë për menimin të. Përshamull në aspektin repira, për mu është e mësi kresha është jashtë zakonisht i ma. Jashtë zakonisht i mirë edhe shumë i meqëm, shumë smart në tekstet e vita. I thellë. Shumë i thellë. Ka një botë interesant. Shumë, shumë interesant. Adin, dyqysh është dhe groda shumë anaj. Për te femnat, për shumë Davina, Zeqiri. Më duket groda ma e nojt e këngëtoreve të na. International Matri Games. Matri Games. A jeni të e pa vetën kështu në për koncerte? Kjo të i po ndorës në më shumë.
Ndosma. I kena një tri ndosma, të përse rrëvum e asë. Ja kena morë dorë ndosma, si jetë. A një shumë mirë. Po, po, po. Ja pas të të njësë marë. Po, këta kënë korë që dështojnë që shtojnë, ka njerë janë njëzë në arë mbi, ta njëzë në ardi që apë dojnë në dorë. Se për në pëllëqarën ma shumë. Naj producent që jeni në kontakt që tash me... Po, me Lëriku, në Lërekmi e Koqë, është asë të zime, këzimu ka, jemi të punu në studiot e ta, që kemi bua disa të tjera, i kemi edhe me që ata që disa ko, përshka këna shta që saj punës, televizionit të këtune tjera, va dina gara me unë njofë me krejt, tujse, të krejt fushave, edhe jemi të punu të ta në studio, edhe mirë, naj që të shko. E kom pa që ja u kanë shpëndoa shumë klipin edhe kongën, bles edhe kështu do blogere prej jashtë njoftëna, ha, egza? Mo se doli kjo. Dikon për dënë me dalë kjo? Ti dikon i ka dalë. Dikon një të dash me dalë, hajde urdhna. Po, një ono prej blogere, ma të fanë shpër një Itali, po një blogere shumë e fanë shpër një Itali, Gjulia në ka përkro. Faleminderit. Gjuni falenderojmë. Se garam të shtu nga përcjerë. Po, dishtë ma bile shumë. Po, faleminderit. Gjulia? Gjul. Po, Gjulia, faleminderit. Hej, djam, unë përdu shumë ju falenderu. Edhe o arbre që e keni lënë pa tekst. Rod me të pa tekst, po qesat. Së të nga ka ngu ma shumë, është ta. Për një me për një në asë qenë shpe, serëzisht. Dyshjush shumë të familiarizumë, sinqerisht. Po, vëndi, në shumë, faleminderit juve, unë jetëm për me mirë dhe shpresoj që me jetë sa ma mirë. Për njëve shumë knatësi me qenë ofër artist vitrinë, sidomos në rrugtimet e tyre, në filimet e karjerës, kështu që po urojmë shumë që kemi me qenë kështu kam beharit edhe për juve dhe me pas sa ma shumë suksese dhe na kemi me qenë që të mund prapa juve, kur dhe që ju keni nevoj me ju ndimu. Faleminderit shumë. Faleminderit për kohën. Vetëm pas pak jemi me rubrikën 7 dhe me Safirin e kësaj rubrike për sonte.